الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فلندريمت لفدريمت أذريمت حمدي الله تزوجل وجل ndërsa salavatët dhe selamet të përzemërta, i dërgojmë shumë bëltirës tonë Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi vësellem, familjes e ti, të ti, shokëve të ti dhe të gjithë atyre të cilët e ndjekin rrugën e ti dhe rinë ditën e gjykimit, Allah në bëmë për e tyre, amin. Vëlezër të dashur besimtar, temat të cilën fillimisht të përkujtoja vetën time, pastaj, insha Allahu ta'ala, dhe që përkujtoj edhe juve, ka të bëj me temën namazi me gjemat. Vlezër të dashur, obligimi farzi dhe kushti më i madh pas shehadetit dëshmis dhe besimit në një e Allahut Gjellëshanuhu është falja e namazit. Pra, themeli, shtylla e fes islame, mbi të cilën rri i ngritur islami, për të cilin nuk ka asë një tolerans nga Allahu i lartësuar, për vetë se duhet të realizohet pra është falja e namazit. Ndërsa, nëse këtë obligim ne e kryejm në xhami me xhamat pra në bashkësi me besimtarët tjetër musliman padishim që kryerja e këtij obligimi me xhamat në bashkësi në xhami është, është edhe më e dashur, është edhe më e mirë, është edhe më e shpërblirë nga Allahu i Lartësuar për vlerën mirësit e faljesë namazit me gjemat, Allahu ilartë madhërishëm fletë në shumë ajete kuranore, po ashtu edhe Muhammedis sallallahu aleyhi wasallam në shumë hadithet të ti, duke në nëzitur mua dhe ty, duke në nëzitur neve si musliman, që obligimin e faljes faljesë namazit ta kryejmë, me gjematin apo me bashkësin e muslimanve në shtëpit e Allahut Gjellëshanuhu. Për namazin me gjemat, në një ajet kuranor Allahu Gjellëshanuhu në drejtohet dhe në thot kështu. Fi bujutin edhin Allahu në turfa wa judhkere fi hesmoh. Në shtëpit e Allahut, pra gjamit, Allahu i tjuan Bujutullah, shtëpit të tia, për arsye se në këto shtëpit të Allahut, në këto objekte, adhërohet, madhërohet dhe lutet Allahu gjelleshanu. Për atë arsye dhe gjamit tjuhen edhe Bujutullah pra shtëpit të tia e Allahut Gjellëshanuhu. Allahu i latësuar të regon, thot, e në turfa wa judhë kere fi hesmu, këto gjami duhet të ndërtohen me qëlim që në to turfa wa judhë kere fi hesmu, që të ngritet, të lartësohet dhe të përkujtohet Allahu Gjellëshanuhu, dhe përkujtimi më i mirë i Allahut gjellëshanu në to është falja e namazit. Pra me fjalë të gjeram, një nga qëllimet esenciale, primare të themelimit të gjamive, pra kush qenka për mendja dhe përkujtimi i Allahut gjellëshanu hu dhe ngritja nga ato shtëpit Allahut e fjales Allahut gjellesha nuhu sa më lartë. Për atë, Allahu nafton që ne të vim në kohët e caktuara të namazit, që bashkan gjitëm besimtarve dhe ta falim namazin së bashku me to në shtëpit Allahut. Jusep bihu lehu bil guduwi wal asal. Në to, në gjamit, për kujtohet, përmendet bëhet të sbih Allahu Gjallashanuhu mëngjes e mbërëmje. Pra, në pes kohët e namazit edhe në kohërat tjera, në këto ka besimtar të cilët e përkujtojnë dhe e përmendin Allahu Gjallashanuhu. Vaqëtën Allah thotë, Rijalun la tulhihim tijaratun wala bejun an dhikrillah në to, në këto shtëpi të Allahu Gjellëshanuhu, ka burra të cilët nuk i pengon të regëtia e asë shqit nga përkujtimi i Allahut Gjelleshanuhu. Në të gjithë jemi me punë, të gjithë jemi ose në trektim, ose në shqitë blerje, ose në ndë një pun tjetër. Mirë po, a duhet ne qëtash që ti kushtoj më rëndësi vetëm punës dhe mos të vim në gjami të falim namazin dhe të përkujtojmë Allahun, kjo nuk i njanë muslimanit. Por muslimani duhet t'i realizoj që të dyja. Edhe të vazhdoj të punoj në punën e ti, në trektin e ti, në shqitvlerjen e ti, por se të vi edhe në gjami t'a fal namazin. Pra nuk është në regull, ne të japim rëndësi vetëm njërit aspekt, ndërsa aspektin tjetër t'a lejmë. Qëta vim për i pune, ora 5, 6, 6, 6, gjis. 6. Gjisore një orë mund të hamë darkë, po edhe një orë mund të ri me familje, të knaqemi. Në 9 e 30 e diqka është akshami qëta është. Kemi ko të vim edhe të falim akshamin. Pastaj, fali jasinë. Do shte në shtëpi edhe pushon nesër për në punë. Por nëse ne vetëm i japim më rëndësi njerit aspekt të rektis, shidblerjes, dhe e lëm shtëpi në Allahut anësh, dhe nuk vim që të falemi në të të përkujtojmë Allahut, lezem Kur'anin të mësojmë, atëherë le ta dim se nuk jemi në rrugën të cilën është e lavdruar dhe kërkon Allahu i lartësuar. Pra ajetin kur anor në me dje, se besimtarët musliman edhe duhet të qëndrojnë në trektit e tyre, duhet të qëndrojnë në shqit bledhje dhe punët e tyre, por se të vinë edhe të falin namazin në gjami. Pastaj e shtun e djel, askush nuk të pengon të vim të falim namazin e sabahut, pastaj të përkujtojmë Allahun, pastaj namazet tjera. Pra duhet që të dy aspektet të jemi të kujdesshëm. Edhe në punë, tregtishit, vlerëje, por të jemi të kujdesshëm edhe pra në faljen e namazit në xhami. Wa iqami s-sala wa itaa'iz-zaka. Ne të përkuptohet Allahu. Falet namazi, organizohet dhënja e zakatit je khafune jomen të, të fihi l'kulubu e l'ebësar, në këto në gjami, në shtëpit e Allahut, shuar përfitojmë tjetër, përveç përkujtimit e Allahut, falis e namazit, përkujtimit për dhe njën zëqatit organizimit të ti, qërë dhe Allahu, je khafune jomen të, të fihi l'kulubu e l'ebësar, në të marin dërojnë në gjami, do të mësojmë që ne të bëjmë kujdes për nesër, kur do të takohemi me Allahun gjëllëshanuhu, atëherë kur do të na tërqefen, do të na trishtojnë zemrët, dhe do të na rotullohen dhe zgurdullojnë sytë tonë. Pra ku mund tjetër kund të përfitojmë këto të mira, përveç se në gjamit shtëpitë Allahut duke falë namazin në to, dhe përfitojmë, duke përkujtuar Allahun e lartësuar. Në një ajet tjetër, kur anor o të shtrentit e mi, duke në këshiluar Rabbil Alemini, mbi shtat ka qijej, që unë dhe ty të falim namazin në gjamit, shtëpit e Allahu të lartësuar, sepse aty janë mirësi të cilat as nuk mund të përshkruhen edhe përfitimet e pan numër ta, aj Allahu në përësit kështu, thot. In nëma ja'muru mesajji Allahi men amen billahi wal aljaumi akhir. Vërtet, i ndërtojnë gjamit, pra i themelojnë, i ndërtojnë dhe i mirë mbajnë. Kush janë ata të cilët i themelojnë, ndërtojnë dhe mirë mbajnë gjamit, thot, men amen billahi wal jaumil akhir, ata të cilët e besojnë Allahun gjelle të sinqerdë dhe fuqishëm, të cilët e besojnë ditën e gjikimit, sinqerisht e ndjenë të sigurt dhe të bindur në të praovlau im, kur do të shohish në do nga besimtarët, se ai kujdesit për ndërtimin, mirëmbajtjen, funksionimin e gjamive, me dëshmi të Allahut Gjelleshanuhu, ne mund të dëshmojmë lirish, për imanin e fort e të thell të ti në Allahun Gjelleshanuhu, dhe në ditën e gjykimit. Pra, ato burra që kujdesen për ndërtimin, mirëmbajtjen dhe funksionimin e gjamive, Allahu dëshmon për ato, që ato janë besimtar të denjë, besimtar të sinqert, në Allahun Gjelleshanu dhe ditën e gjykimit. Pas e thot, wa e koma salah, a kemi kryer obligimin ndaj xhamive vetëm që i kemi themeluar a ja kemi dhën hakun xhamive vetëm që i financojmë dhe i mbajmë jo ende nuk jau kemi dhën hakun deri kur deri sa thot Allahu wa aqama salata wa ata az do t'ja jepni hakun ather kur do të shkoni do të falni namazin në to së bashku me besimtarët musliman ather ku në tonë në xhami do të nxitni dhe organizoni dhënjen e zakatit ather ja kemi dhën hakun xhamisë Mirë po nëse vetëm i ndërtojmë gjamit, nëse i mirë mbajmë me financa paguim antarësi, ne ende nuk e kemi kryer dhe tyren tonë dhe i gjamive. Po qërë Allahu, atëherë kur do të qkojmë do të falim namazet në të, do të organizojmë zëqatin në to, Pas taj qërë thot Walem jahësha illa Allah Në ato gjami do të mësojnë nga islami Do të jenë të gudzim shumë Dhe nuk do të i friksohen as kujt përveç Allahut Atëherë le të dim që ja kemi dhenë hakun gjamive Atëherë ja kemi dhenë hakun shtëpive të Allahut Po nëse vetëm i themelojmë dhe ndërtojmë, i finansojmë dhe i mirëmbajmë, po nëse nuk shkojmë në to të falim namazet, nëse nuk mësojmë në to nga mësime që me jepen në to, dhe nëse nuk përfitojmë ne nga to, që të jemi të gudzim shumë, dhe mos të i friksohemi askuj qeter përveç Allahut, gjëllëshanuhu, letadim që ende, ende nuk e kemi flëtsuar obligimin tonë ndaj këtyre shtëpive të Allahut të lartësuar. Për ato vlezër të dashur, ta dëgjëjmë Allahun e lartësuar, të bëjmë kujdes dhe që japim hakun gjamive shtëpive të Allahut, Pra, ti mirë mbajmë ato dhe elhamdulla pas të melimit mirë por se të vim në to, të plëcem edhe hakun tjetër të këtyre shtëpive të Allahut, e që është të falim namazin me gjemat në to, dhe të marim mësimet nga gjamit e shtëpit e Allahut të lartësuar, të dalim jashtë gjamive, të jetojmë islamin krenar me islamin të lumtur me praktikimin e Islamit, që dhe të tamarim nga shtëpit e Allahut Gjalleshonuhu. Fa asa u laike, enjë kunu minë e të tëllët, ju lutëm, të tëllët, të tëllët, i do t'jen nga të udhëzuarit në rrugën e Allahut Gjellëshan. Pra, kur do t'jemi të udhëzuar në rrugën e Allahut, atëherë kur do t'i themelojmë, mirëmbajmë, atëherë kur do të vim në gjami t'i falim namazet, kur do të marim nga mësimet e islamit në gjami, do t'jetëm me to jashta gjamive, atëherë unë dhe ti jemi të udhëzuar Por nëse vetëm paguj antarësi, e mirë mbaj dhe nuk e vizitoj shtëpinë Allahut, leta dim, leta dim, se ne ende nuk jemi të udhëzuar pa mos u kompletuar, kështu si në thotë Allahu Gjellëshanhu. Në një hadith o vlezër të dashur, duke në udrituar Resulullahi sallallahu aleyhi vësallem, dhe duke naftuar neve që të prezentojmë namazet tona në gjamit, në shtëpit Allahut. Ai, pejambere a.s. thot kështu, Salatur rëgjuli fil gjema'a, të da'afu ala salatihi fi bejtihi, wa fi suqihi, khamsen wa ishrin e dhjafa. Namazi që e falën thot besimtari me gjemat në gjami pra në shtëpi të Allahut gjellëshanu i shumë fishohet dobia shpërblimi nga namazi i besimtarit në shtëpin e ti nga namazi i besimtarit në tregun ku është ajë i shumë fishohet deri në 25 shkallë. Deri në 25 shkallë. Pra, nëse e falim namazin në shtëpi, shpërblimi shumë zohet një për një. Po nëse të njëtin e falim në gjami, ai i shumë zohet shumëzim apo herë njëtë نزت اشتط هير شمزم نزت شقال وذلك أنه توضع فأحسن الوضوء رأى إتلي كمار أبدس ذأ كمار مير أبدس ثم خرج إلى المسجد pasi të ketë marë abdes, të ketë marë abdes në shtëpin e ti mirë. Ashtu si në mësën, Allahu Gjellëshan dhe Pegamberi a.s. Thumë me kërë gjë i lëlmes gjithë. Pas vjen në gjami për të falë namazin. La ju kërëgjë ja hu i lës sala. Pra nuk e nëzirë nga shtëpia e ti, asgjët tjetër përreqë namazit. Lem yakhut ja khutwa khutwatan illa rufi'at lahu biha daraja subhanallah. Paramendoni tash për vetë për limit 25 shkallë, 25 shkallë. Paramendoni për çdo hap që e bëjmë. Nëse kemi marr abdes në shtëpi. Për gjdo hap që e bëjmë nga shtëpia jonë qoftë në këmpë, me vetur, me bicikletë, me qfarë të qoftë. Së të përgjambër e selam, illa rufi atë lehu dëra gje Allah Allah. Përveç se Allahu, për gjdo hap që e keni bërë sot të vini në gjami, për gjdo hap nga një shkallë, ne jemi ngritur të Allahu Gjelleshanu. Dhe sa herë që vini, të falni namazin në gjami për gjdo hap që ne e bëjmë, për gjdo hap në ngritet neve kategoria jonë, vlera jonë për një shkallë ma shumë. Wa hatta anhu biha khatie, jo vetëm kaq. për veç ngritjes së një shkallë, Neve për gjdo hap që e bëjmë, na shlyhet edhe një mëkat. Fë i dha salla, lem të zelil, me la i ketu të salli alehi. Allah, Allah. O vlezër, o vlezër, këtë të mira, a ja vlenuare kam ko, sa dush, i lodhur jo, veç për mërzi, veç për neglijens, veç për dëmbet lëk. A ja vlenë mërë të i humbim këtë të mirat zotit, që në aftonë Allahu, pes herë në dit, pes herë në dit në aftonë të në jape këtë të mira, dhe muslimani i refuzon, duke i patur mundësit pes herë në dit, Allah e turpë është i refuzan. Shumë dhe të kemi nevoj. Shumë dhe të kemi nevoj. Edhe këtu për më shumë botën tjetër, dhe të bëjmë i pishman, por dhe jetë vonë, sa nuk është vonë, të vim të prezentojmë, falim namazet me gjemat, thotë për janë selam, fe i salla, kur do të përfundoj namazin që e ka fal me Gjemat, lem të zilel melaika, tu salli a lehi, me dame fi musalla. Meleket edhe pas namazit, vazhdojnë ta lusin Allahun, për atë besimtar, për pace më shirë, bekim dhe rahmet të Allahut, deri ne jemi në gjami. Pra, me leket, e lusin Allahun për mu dhe ti nëse marim abdes në shtëpi edhe vim falemi në gjami. Thuan, Allahum me salli alehi, o zot, shpëtoje atë, Allahum me rham hu, o Allah më shiroje atë, wala jezalu e hadukun fi salatin, Men të dhe rësala dhe ju lutëm, dhe vazhdon Allahu të ju shpërblej juve neve që vim e falim namazin me gjemat, vazhdon të në shpërblej neve, si kur ne ende të jemi, në namaz, me gjemat, edhe pse kemi përfunduar 5 minuta 10 dhe dhe u kry, nëse qëndrojmë në gjami, e presim namazin që e tërë shembul, vim në aksham, e falim namazin akshamit 20 minuta, ngele një orë dhe të minuta, nëse ke ngele dhe një orë dhe të minuta në gjami, ke ledzu diqka, ke falna i namaz në na file, ke ledzu Kur'an, paramendoni, Komplet nga namazi akshami, deri namazin e yercis na shkruan Allahu i lartësuar se ne jat komplet një orë djisëm kemi qenë në namaz dhe kemi fituar pra për komplet një orë djisëm lutjen e melekve për ne. Pra, për 25 herë më shumë, për çdo hap në fshihet një e keqe, për çdo hap në rritet një drejthë pastaj lutën me lekët, pastaj në logaritë Allah, si kurse kemi falur nëse presim namazin, gjithë këto të mira, a ja javlen që ne për dëmber lëk të lojmë, vallahi të turpë është. Vallahi të turpë është. Do të bëhem i pishman, por do tjetë vonë për atë le mos të humbim këto mundësi të Allahut Gjellëshanu. Në një transmitim tjetër, thotë pejambere a.s. Salatul Gjema'a të fudullu salat të lfedhi bisep o ishrin e dërëgje. Në një hadith tjetër transmitiv dhët, vlera e namazit me gjemat nga namazi individual është më shumë, pra është sa një njëzët e pes, po njëzët e shtatë herë më i vlevshmë se namazi i falur individualisht. Kjo ishë o vlezër dashur, pjesa e parë e namazit me gjemat. Të mi shëndosh e mirë insha Allahu Teala, edhe javën e ardhshme do që të sqarojmë çështje që kanë të bëjnë pra me namazin me xhamat. Lutja Allahun e lartësuar, me emrat e tij të, të, të bukur dhe cilësitë e tij të larta, të na mundsoj neve, të na mundsoj fëmijëve tonë dhe mbar besimtarë dhe musliman që ne të falim namazet me xhamat pra me bashkësinë e muslimanëve. Amin. Wa akhru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin al-Fatiha.